Faleminderit për pjesëmarrjen në takim. Analiza problemeve, analiza potencialit vendit, na ka çuar drejt një plani pune me angazhime konkrete. Besoj keni ndjekur shpalosjen, janë objektiva realiste, të zbatushme, po që pa diskutim në tërsinë e tyre si pjesë e planit. Spari stabilizojnë krizën e thellë në cilën është zhytur turizmi shqiptar si pasojë e politikave të gabuara dhe goditjeve të njëpasnjëshme që ka marrë prej tyre, pa diskutim të rënduara në rastin e Durrësit dhe jo vetëm nga tërmeti dhe më pas nga pandemia. Shpallja e objektivave është hapi parë, por asnjë objektiv nuk qëndron aty si një premtim. Është një angazhim dhe është një rezultat i proceseve dhe reformave që ne kemi propozuar. Disa prej tyre janë reforma që prekin të gjithë ekonominë, siç është taksa shesh 9%, siç është ulja e çmimit të karburantit, siç është reduktimi masiv i burokracisë, i lejeve, i autorizimeve, i kërkesave që kërkohen për çdo sektor sot nga shteti, duke përfshirë edhe sektorin e turizmit, siç është çështja e çmimit të karburantit, por dhe angazhime të tjera që kanë bënë me gjithë ekonominë. Një pjesë është e fokusuar te turizmi. Është e fokusuar tek turizmi për të theksuar natyrën e turizmit si një prioritet kombëtar brenda planit tonë zhvillimit ekonomik. Dhe këtu objektivat tona janë të qarta, një rritje prej 15% çdo vit dhe një rritje prej të paktën 2% nga 8 në 10 e sektorit të turizmit në vetvete, ku natyrisht nuk përfshihet sektori i agjensive i udhëtimeve, ku bashkë me të volumin ekonomi është më shumë se dy fish. Përshëndetje. Takimin e parë që kemi pasur bashkë, ishim tek zyra ime, që aktualisht nuk është më, arsyet, po të ishe i dim të një gjitha, sepse pak në flasë për vete, nuk flasë për gjithë kolegët e mi, që kemi qenë nga më të harruarit si subjekt. Nuk kishim asë edhe ndimën më të vogël, normalisht, ndoshta edhe unë nga që gjë një eksperiencë 4 vjeqare, së arritëm do të përbalën dhe në fundë, se me ndumë që do kaloj një muj, dy muj, tre muj. Fatkeqisht gjati shumë dhe përkraja ishte zero. Lam, ato 10 punëtorë, punoj së të agjensisë i lam shpi, edhe u të dyrum drejtë në bylljes. Turizmi është në sektorët e goditur më fort kudo në botë nga pandemia, morën ndihmë direkte ekonomike pikrisht për të parandaluar këtë që të ndodhi ty dhe që për fat keq nuk je i vetmi. Nga informacionet dhe nga bisedat që kanë patur. Jemi më të shumë. Të vetmit që nuk morën ndihmë direkte ekonomike ishit ju. Kur them ju, them si përmarrja në tërsi ka marrë paketën më minimale të ndihmës ekonomike ndër vendet e rajonit, s'po e krahasoj me vendet tjera. Dhe kjo e ka quar krizën që ekzistonte para pandemis në një alarm të kuq, në kuptimin që çdo ditë raportohen dhjetra biznese që mbyllen, qindra vende pune që humbin. Në një situatë, kur ne na duhet, jo vetëm të mbajmë stabil punësimin, po na duhet të arrisim punësimin për të parandaluar, apo për të frenuar një tjetër plak kombëtare që është emigracioni masiv, në veçanti, i kraut kualifikuar të punës dhe i rinisë shqiptare. Ndaj dhe prioriteti kryesor në program është ekonomia, është punësimi dhe këtu hyn edhe turizmi si një nga degët me potencialin më të madh për të ndihmuar në arritjen e këtij objektivi. Hapjen e 110.000 vendeve të punës, thithjen e investimeve, krijimin e një klimi të përshtatshëm të biznesit që do të parapri kësaj dhe rritjen e të ardhurave individuale dhe familjare të shqiptarëve. Natyrisht kjo që më thua, Elton, është shumë e trisht dhe totalisht e parandalushme. Mund ishte parandaluar nëse qeveria këtu do të kishte marrë minimalisht ato masa që kanë marrë në vendet e tjera kufitare, në Maqedoninë e Veriut, po them. Por sot, ndonëse kjo është një problem që ty praktikisht ka plakosur personalisht, familiarisht, dhe ato 10 familjet, atyre 10 punësuarve që s'janë më,
prapë se prapë thekse ndua ta vë tek potenciali për nesër. Se ku jemi sot e dim gjithë. Se si kemi ardhur deri këtu, po kështu besoj është e qartë. Është e qartë dhe për ne. 8 vjet dështime, 8 vjet premtime në stratosferë të pambajtura, 8 vjet kur i Zoti shtëpis kujdeset vetëm për vetë dhe jo për shtëpinë, pra kur qeveria dhe kryeministri kujdeset për veten dhe jo për njerëzit, pa diskutim që këtë impakt kanë sjell për turizmin, këtë impakt kanë sjell për gjithë ekonominë. Që dalim nga kjo situatë, hapi parë është që të vi para jush, jo me premtime, po me plane, pune konkrete dhe me angazhime konkrete. Dhe me një angazhim kryesor, që në qofë se këto angazhime konkrete nuk plotësohen, atëherë, ai që vjen, ju kërkon dhe ju merë votën, nuk ka drejtë kandidoj prapë pas 4 vitesh. Kjo është mënyra vetme për të nxjerrë vendin nga kriza dhe për të shfrytëzuar potencialin e jashtëzakonshëm. Dhe këtu vi dhe njëherë tek lajmi i mirë, pavarësisht se ty të ka ndodhur kjo. Për fatmirje i ri. Përvoja është përvojë, si përvoja pozitive dhe përvoja negative. Prapse prap Durrësi dhe Shqipëria kanë një potencial të jashtëzakonshëm. Dhe me gjithë situatën e vështirë që mbi zotron, ka dhe do të ketë oportunitete, mundësi, shumë të mëdha për të vënë këtë potencial të jashtëzakonshëm në funksion të ekonomisë Durrësit, në funksion të ekonomisë Shqipërisë. Dhe unë jemi bindur që me planin tonë, ne do t'ja dalim, jo vetëm të shërim këto plagë të shkaktuara nga 8 vjetë braktisje dhe lënje mbalt, plus keq menaxhimin e tërmetit dhe të pandemisë, por do t'ja dalim që gjithë se cili për jush të realizoj potencialin të ujtë plot, dhe në këtë moment nuk kam asë një penges që komuniteti, qytetit Durrësit, bashkia Durrësit, dhe gjithë Shqipëria faktikisht, kur operatorët e sektorit mos kanë asnjë pengesë për të realizuar potencialin e tyre të plot, të përfitojnë. Pra të kalojmë nga një skenar ku ju humni, të punësuarit tuaj, punëmarrësit tuaj humbin, familjet humbin, turizmi humb, edhe arka shtetit humb, të kalojmë në një skenar win-win-win. Dhe thelbi i propozimit tonë është ky. Asgjë nuk po bëhet për hipokrizi apo për fushatë. Edhe ulja taksave ka për qëllim t'ju ndihmojë ju të rrini në këmbë, pastaj të fuqizoheni dhe në këtë mënyrë të kontriboni. Se siç e the vetë, nëse ti ke zero fitim, sigurisht që s'do paguash asnjë lek. Dhe ndihma që të dhanë është zero ndihmë. Por në momentin që ti ke punë, do është një taksa pagus. Dhe ato taksa do të vinë ndihmë për të bërë ato punë që duhen bërë. Dhe punët që duhen bërë nuk janë fasada. Janë infrastruktura që ndihmon turizmin. Janë rrugë dhe ndërhyrje të cilat nuk shkaktojnë përmbytje me shiun e parë, siç e ka mësuar Durrësi tashmë. Apo projekte të pastra korrupsioni si Veliera. Janë ujë pishëm që u bë legjend 2021-shin. Një qytet 3000 vjeçar 2021-shin akoma diskutohet ujë pishëm. Dhe jo vetëm, në gjithë Shqipërinë. E kështu me radhë. Pra, lajmi i mirë është që vendi ka gjithë mundësinë për dalje nga kjo krizë. Dhe plani ynë nuk është thjesht vizioni, por është një tërësi masash konkrete, të zbatueshme, të cilat e çlirojnë këtë potencial. Potencialin njerëzor rreth parë, po edhe potencialin natyror. Dhe mundësitë të cilat i kemi patur dhe në disa rrafshe do t'i kemi edhe më të mëdha, në mënyrë paradoksale edhe për shkak të krizës. Si që janë mundësit, po t'i vëmë në shfrytëzim, për të konkuruar me çmimet e paketave tona, në një kohë, kur dhe konsumatorët, le të themi europian, por jo vetëm, për shkak edhe të pandemisë, do t'jenë më të vëmendshëm ndaj çmimit paketave. Do doja të theksoja 3-4 çështje që unë me keqardhje i kam konstatuar gjatë tyre 7-8 viteve të fundit. Sa i takon turizmit, mund të ta them, me siguri të plot, që gjithçka mund të ketë qenë turizmi për politikën shqiptare, vetëm sektor prioritar nuk ka qenë. Absolutisht dakord me ty. Sfidoj këdo të më thot një nisë, qoftë gjysmake, ajo e uljes të vëshës, mirë bën që e ullën, po si e ullën,
e ullën për fjetjen, si kurse turizmit ishte vetën fjetje. Ndërkohë restorantit në të njëjtën godinë vazhdon me 20%. Ndërkohë që plazhi 10 metra më tutje vazhdon me 20%. Dhe çka kanë bërë subjektën? Kanë hapë një aktivitet të caktuar, kanë rezultojnë tre subjekte që KB. Një për hoteleri, një për restorantin, një për plazhin. Tashmë e dim nga çka janë detyruar, jo nga çka janë detyruar këto subjekte. E kjo ishte e para. E dyta do theksoja një element tjetër që kanë vënë re. Sektori i turizmit është sektor sezonal. Si i tillë hapet dhe mbyllet në momente të caktuara. Ama nuk është e mundur që 90% e subjekteve turizmit të hapin mes korrikut. Nuk është e mundur që sapo e hapin të dynden gjithë tatimorët gjitha niveleve në korrekord. Kemi fatin që kemi një program që tashmë turizmin e trajton me prioritet, si prioritet kombëtar. Urojmë që Durrësi nga ana juaj të shikohet edhe me një lupë pak më të madhe, duke qenë se është një nga ato vatra që sidoqoftë gjeneron të ardhurat. Nuk kemi ke simpatia, po është një burim të ardhurat që duhet shfrytzuar. Faleminderit. Faleminderit zoti Sulejmani. Shkurtimisht, besoj keni parë nga plani ynë që ne do të bëjmë unifikimin e taksës e tatimit mbi vlerën e shtuar të TVSH-s 6% për gjithë operatorët turistik. Me programin ton 6% unifikohet TVSH-ja për të gjithë operatorët turistik, për të gjithë operatorët turistik, për gjithë zinxhirin, për gjithë aktorët. Dhe një nga masat që prek gjithë ekonominë, por dhe ju në veçanti, është inspektoriatet. Inspektoriatet do të kenë një moratorium 12 mujor deri në një reformim sipas modelit evropian, që do thotë 12 muaj nuk do të ushtrojnë absolutisht asnjë nga sjelljet pranit terrorizuese ndaj biznesit dhe pas kësaj me modelin evropian që do të reformojmë këto inspektoriate, ajo që duhet të prisni ju është një rezultat i ngjashëm me atë që ndodh në Europë. 7 deri në 10% e biznesit kontrollohet sipas analizës së riskut. Po nuk mbin inspektorët nga mëngjesi deri në darkë dhe shkatruar nervat duke shpërdoruar kohën, energjitë e supermarketit në çdo fushë, në veçanti sektorit turizmit, i cili vuan pastaj nga problemi i tretë që parashtrove nga fakti që sezoni këtu mbetet tmerrsisht i shkurtur për potencialin që ka vendi. Dhe në funksion të zgjatjes së sezonit, duhen ndërmarrë disa hapa. Një nga hapat kryesorë që duhet ndërmarrë është pa diskutim kualifikimi forcës punëtore. Dhe këtu duhet përsëris diçka që besoj tregon thellësinë e angazhimit ton ndaj këtij sektori. Sot, akoma në opozit, për këto javë që ndaj nga 25 prilli, duhet ju deklaroj me përgjegjësi plot që ne kemi vendosur kontaktet dhe jemi gati të institucionalizojmë bashkëpunimin me institucione europiane të trajnimit në fushën e turizmit në tradit mbi 100 vjeçare. Në të dyja format, edhe me praninë e tyre fizike në Shqipëri, edhe në formatin online. Dhe kjo do të mundësoj që një bashkëpunim, një trekëndësh bashkëpunimi mes qeverisjes, si përfaqësuese e interesit publik, promovuese e interesit publik dhe vendimmarrëse politike, midis jush, sipërmarrjes, këtë rast sipërmarrjes turistike, dhe përmes botës akademike, si pika e tretë e këtij trekëndëshi, ne të dalim nga kjo situatë paradoksale, ku nga njëra anë duhet kraj kualifikuar pune, që nga bazë, që nga guzhinjerë, ndihmës guzhinjerë, kamarierë, gjithçka tjetër deri tek nivelet e larta të menaxhimit. Dhe nga ana tjetër, rinis nuk i jepet mundësia as të trajnohet dhe as të punësohet në vendin e vet, që është një nga vendet më të bukura në botë, dhe që e do shumë dhe detyrohet të shkojë të largohet në vendin tuaj, ku pastaj shkërcen në këto fusha ku mund të shkërcen në vendin e vet. Ne kemi kaq shumë dhe nuk e vëmë në funksion. Në funksion të kujt? Në funksion të punësimit. Nëse këto potencialet jashtë zakonshme, natyrore, që rrethojnë Durrësin, kulturore, trashëgimisë kulturore,
qytet 3000 vjeçar. E shumë e shumë tjera, vjen në funksion, bëhen pjesë e turizmit si një lokomotiv që të heqë një zinxhir të zhvillimi, atëhe Shqipërisë nuk i mungon absolutisht asgjë që të arri të njëtën përqindje të turizmit si punësus, si punëdhënës, si vendet tira të rajonit dhe me të njëtët paga. Në rast të mund shtetit që... Pa tjetër. E qarë dhe ime madhën fakt është se pa qka qeverisë që në ka odhequr, sektori turizmit i rajonit ka qenë rritjet, natyrshme. Vetëm se rritja jone natyrshme ka qenë një tik me dy persa. Nga njëra anë, pasqyra që ne dhamë e vendit tonë, shërbimet të ofruar ishte nën standardin, qoftë edhe të fshinje. Dhe nga ana tjetër, unë jam i sigur që ky zhvillim ka qenë i cunguar, pra kjo rritje naturale me siguri ka qenë e penguar, nga çfarë ka qenë e penguar, po nga apatia e sistemit fiskal. Si ka mundësi që të gjitha vendet kufitare me ne kanë ecur më mirë se ne? Sepse qeveritë e këtyre vendeve nuk janë mjaftuar me fjalë, po kanë ndërmarrë veprime konkrete deri subvencionimin për çdo turist huaj që vjen në vendin e tyre. Dhe kanë fjalën për vende kufitare, disa prej cilave as nuk kanë det, siç është Maqedonia e Veriut. Pra ka qenë totalisht dhe vetëm dështimi i një njeriu dhe një faktori i qeverisë. Këtë dua t'ju themi dy fjalë. Nuk ka qenë dështimi juaj, s'është dështimi Eltonit. Apo i dhjetrave të tjerë si ai që janë detyruar të mbyllin dyert e biznesit. Pas 25 prillit, me një qeveri që do jetë në krahun tuaj, me një qeveri që ju don, e don si përmarrësin shqiptar, siç e don dhe punëmarrësin shqiptar, siç e don dhe Shqipërinë dhe ju shërben njerëzve, vendi i ka të gjitha kushtet të kthej kursin, të dalë nga kriza, të stabilizohet, të rimë këmbët dhe të kap si fillim nivelin e vendeve të rajonit. Se nuk na mungon asgjë, kemi shumë potenciale se sa kanë vendet e rajonit. Dhe vetëm imagjinoni, momentin që nuk keni më një shtet që ju shfaqet me fytyrën e një taksidari apo inspektori të vrasht që ju shikon nga xhepat apo nga duart. Momentin që keni një taks të shesht 9% në vend të 15%. Momentin kur e paguni naftën apo benzinën 240 lek më pak për litër. Momentin kur 6% aplikohet për gjithë faktorët turistik. Momentin kur shteti me taksat tuaja ndihmon në atë skem që u përmenda të trajnimit profesional masiv në fushën e turizmit dhe jo vetëm. Pra, me një fjalë kur qeveria e pas 25 prillit ju thot punë mbar, vend që ju thot plaçi, më tregoj pak xhepat, se çat ka ngel që do ta marrun ty. Imagjinoni se çfarë mund të arrijmë së bashku për këtë vend dhe për këta njerëz. Dhe unë ju garantoj që gjithë angazhimet që kemi marrë në këtë plan janë të zbatueshme dhe do të zbatohen duke nisur nga dita e parë, nga muaji i parë, nga viti i parë dhe jo vetëm në institucionet e vendit që do të marrin peshën e përgjegjësisë që u takon, por dhe para jush, siç jam sot këtu, do të jem prapë për të matur se ku jemi me angazhimet që kemi marrë. Angazhimet që do marrë dhe do zbatoj qeveria nesër, natyrisht edhe ato që presin për jush, që është të rrisni sipërmarrjen, të rrisni punësimin, të rrisni mirëqenien e njerëzve. Kjo është alianca që lidhim ne me sipërmarrjen. Prandaj ju quajmë një grup interesi të rëndësishëm. Sepse ju jeni punëdhënës. Mbi të gjitha jeni punëdhënës, jeni njerëz që krijoni punësim, krijoni mirëqenie për familjet bursake, për familjet shqiptare. E para në lidhje me problemin fiskal, normalisht të gjithë e aprovojnë gjithë pikat e programit, sepse kush është ai që do të paguajë më shumë. Edhe kuptohet që ajo është një ndihmë për biznesin. Por në këtë pikë kam një dyshim timin, që si do harrihet që të luftohet një formaliteti. Sepse vërtet informaliteti tash vjen edhe si rrjedhje e taksave të larta, e pamundësisë për të paguar. Në momentin që, por përvoja ka treguar që ajo është një tip infeksioni që është një tip infeksioni brenda bizneseve, që sado që ti ulësh taksat, prapa ti nuk i pëlqen që të paguaj edhe ato pak që duhet paguaj.
që 12 muaj t'i lësh jashtë kontrolli bizneset në Shqipëri, për mua është pak tolerancë shumë e madhe. Do të thënë, është një element që duhet menduar pak ndryshe, themon. Për të mirën, të pak të nuk flasë, me sa njofë këtu, e di që janë biznese korekte në lidhje me pagimin e taksave edhe me këto taksa që janë sot. Kështu që si është menduar ky element për të kontrolluar? Pa diskutim që taksa shesht ndihmon në formalizimin e ekonomisë. A do ta formalizojnë 100% ndoshta jo. Po ne kemi një provë, bashkërisht e kemi provën e 2006, 2007, 2008-s, ku taksa shesht 10% rriti të ardhurat publike me afro 1.6 miliardë euro, të cilat u destinuan për investime publike që shëndruan tërësisht rrjetin e rrugëve në Shqipëri, po përmend njërin për investimeve. Pra, në tërësi, taksa shesht funksionon në të dyja drejtimet. Edhe ndihmon ekonominë, fuqizimin e biznesit, prandaj paguan më shumë taksa sepse u rrit ekonomia, po edhe formalizon atë duke ndihmuar të ardhurat e shtetit. Natyrisht, kur flas për moratorium, nuk do të thotë që këtu nuk do të funksionojë ligji. Janë dy gjëra të ndryshme. Një qeverisje e vogël, por efektive, e përkushtuar ndaj ligjit, ka mënyrat për ta bërë këtë dhe e bën Maqedonia e Veriut. S'po shkoj në Kroaci, në Sloveni, me që janë anëtar të Bashkimit Evropian, po e bën Maqedonia e Veriut. E bën Kosova. E bën Kosova. Si e bën? E bën me analizë risku. Natyrisht një recidivist apo dikush që në mënyrë flagrante shkel ligjin, nuk do t'i rrahë njëri shpatu. Jo, do vjetë për para përgjegjësisë ligjore. Kjo është një gjë. Dhe gjëja tjetër është, si që të thashë në fillim, që inspektorët të mbinë nga mëngjesi deri në darkë, në derën e çdo biznesi. Pra, mos të keq kuptohemi, moratoriumi i inspektoratëve do ketë për qëllim të forcoj barazim para ligjit. Por jo me metodat e këtyre 8 viteve, ku inspektoriatet janë përdor për terror dhe për shkatru konkurencen. Se inspektori nuk i shkon të gjithve. Ju dini fare mirë, disave nuk i shkon. Po pa tjetër. Shumë shkurt. Programi planit për turizmin sjell një koncept të ri. Dhe një nga themelet e këtij koncepti të ri është pikërisht të ndryshoj kulturën e marrëdhënies shtet sipërmarrës. Dhe në thelb të kësaj ndryshimi strukture është të mos, pra për t'ju qasur pyetjes tuaj si mund ta ulim informalitetin apo si ta luftojmë informalitetin. Në thelb të kësaj kulture është që informalitetin ne mos ta realizojmë në përmjet represionit, disiplinës fiskale, po në përmjet vendosjes e taksave të drejta dhe të ulta. Pra kultura e re është si përmarsi të ndjehet i motivuar për të respektuar detyrimet fiskale, mos ndjehet i abuzuar apo i vjedhur. Qose pushtetin e shikon si përgjegjësi dhe jo si privilegj dhe as si start për pasuruar një grush njerëzish dërsa të vitë ditat të heqin, atëherë absolutisht i kemi të gjitha mundësitë. Po ju bashkëpunoni me njëri tjetrin, business to business. Ju me hotelerin, me agjencitë e huaja, kush e krijoi këtë klim këtu? Cili ishte roli i shtetit në këtë klim, flas për anën pozitive, e cila e futi Shqipërinë, sido që të jetë, në hartën e turizmit? Kush e bëri? Shteti e bëri? Sigurisht jo, e bët ju. Pse mos të shikohemi në njëtën mënyrë edhe sektori publik me sektorin privat? Pse mos ta shohun hallin tënd, problemin tënd të mungesës së krahut të kualifikuar punës si problemin tim kryesor dhe bashkë ta shikojmë si zgjidhen që ata të rinj mos largohen nga Durrësi e nga Shqipëria? Je gati të pak të thuash cilat janë nevojat e sektorit? Unë jam gati që një pjesë taksave që ti më paguan mua si shtet, ti investoj ti që ti trajnoj ata të rinj. Me standarde europiane, jam gati të nxjerr në panajir, në marketing ndërkombëtar të them, shikoni bukuritë e vendit tim, shikoni operatorët e vendit tim. I kanë mbjetuar një shtrëngatë 8 vjeçare, dhe që tani me ndihmën time si shtet, janë gati të konkurrojnë denjësisht në cilën do fushë të dëshironi. Prandaj ju them, potenciali i asaj që mund të arrijmë po të jemi bashkë dhe jo kundër njëri tjetrit, është i jashtëzakonshëm. Akoma dhe kësaj dite është një port i cili është një pengesë e madhe për trajtimin e krocierave. Sepse që ka të bëjë me
disa elemente të shërbimit, jo të më elementarja të mosdhënia e lejes për të futur, por të pamundësia për të shërbyer si port turistik. Mm. Duke pas parasysh edhe lajmet e fundit në lidhje me ndrimin e destinacionit të portit, juve keni ndonjë gjë konkrete që keni menduar për portin e Durrësit? Ta bëj pyetje në kondicion nuk është që mundi të bashkoni pastaj bash. Përvoja në Durrës, domethënë ne jemi operator që funksionon që nga 94 dhe kemi pa gjithë zhvillimin e qytetit. Dhe Durrësi shpesh ka vuajtur kontradiktën mes qeverisë qendrore dhe qeverisë lokale. Ndoshta dhe në zgjedhjet e reja, në qoftë se ju do të vini në pushtet, që uroj që të vini. Do ketë një bashkëpunim me qeverisjen lokale, apo do abandonohet thjesht për faktin që për momentin është e majtë? Disa janë detyrë qeverisjes qendrore, disa janë detyrë pushtetit lokal. Nuk kemi ndërmend. Ta kthejmë vendin prapa, duke futur në sqetull rolin që i takon pushtetit lokal. Por pushteti lokal duhet të veprojë me përgjegjshmërinë maksimale ndaj njerëzve. Ky do të jetë kuti i vetëm matës i marrëdhënies pushtetit qendror me pushtetin vendor në drejtimin tim. Unë i kam patur të dyja detyrat dhe i di të dyja anët e medaljes. Dhe kur them këtë, e them pa dallime politike. Nuk ka rëndësi se kush do të jetë në krye të pushtetit vendor. Do të jetë e njëjta parti apo alat i koalicionit qeverisës pas 25 prillit, apo do të jetë opozita e pas 25 prillit. Për mua, qëllimi që na bashkon është t'i kthejmë qytetarëve shërbimet dhe investimet për taksat që paguajnë. Por portin e Durrësit është folur shumë këto 8 vite dhe është investuar shumë pak. Ndërkohë, ka patur një sër aferash, të cilat kanë zhvendosur përfitime financiare që vinë nga porti në duart e klaneve brenda qeverisjes të lidhura me krimin organizuar që vazhdon të mbetet një problem i madh në qytetin e Durrësit dhe jo vetëm në gjithë Shqipërinë. Zero tolerancë për krimin organizuar. Një kryeminist i lidhur me krimin nuk lufton dot krimin. Një kryeminist që përdor krimin për vota nuk e lufton dot krimin, nuk ju ahej dot nga qafa. Mund thoni çfarë doni për mua. Dhe ta thoni lirshëm sot edhe nesër. Se nuk jam as natyrë noprane, as natyrë hakmarse. Çfarë doni? Po një gjë nuk e thoni dot. As kam qenë kurrë i lidhur me krimin, përkundërsi kam një rekord të suksesshëm të luftës kundër krimit që ju ka sjellë gjithë ju një avantazh që nuk e ëndërronit para vitit 2010, heqjen e vizave, që tani është bërë e mirëqen. Porti Durrësit do të dalë nga duart e krimit të organizuar dhe klaneve qeveritare të lidhura me të. Porti Durrësit do të kthehet në radhë parë Durrësit, në radhë dytë Shqipërisë. Është port i Shqipërisë, natyrisht është port i Durrësakëve. Për këtë keni zotimin dhe angazhimin tim. Nesër, porti Durrësit do të jetë i Shqipërisë, do të jetë i Durrësit. Jo i krimit organizuar, as i klaneve qeveritare të lidhura me të. Ne kemi përzën investitor të huaj nga porti Durrësit. Po them ne, në fakti ka përzën ky. Investitor perëndimor. Për të bërë këtë lloj manovrash e aferash që s'ka Durrësak që nuk i di. Pa diskutim që ne do bëjmë gjithçka ta forcojmë portin e Durrësit dhe të thithim investimet huaja. Dhe porti ka të gjitha funksionet e veta. Ka funksionin e kroqerave, i cili duhet sipas planit ton të shumëfishohet ai kapacitet. Ka dhe funksionet tjera, të cilat duhet planizohen në përputhje me strategjit afatgjata që janë hartuar me ekspertët më të mirë, ndërkombëtar. Po që braktisen sa herë që u erën syt pushtetarëve nga aferat korruptive. Parimet se si do veprohet, do jenë transparenca dhe pa diskutim, ne do bëjmë gjithçka të thithim investimet huaja në funksion të një plani dhe të një vizioni afatgjat për Durrësin. Sa i përket rindërtimit, absolutisht Durrësi do jetë prioritet absolut. Financiarisht, me mbështetje direkte për familjet e dëmtuara, për strehimin, natyrisht dhe për biznesin. Edhe për faktin se është pika e gravitetit të turizmit dhe jo vetëm, është pikë graviteti ekonomike në çdo aspekt tjetër të fjalës. Ju falenderoj nga zemra.